Kjo pjesë klasike është preludi lento në piano I titulluar Valzim pianistik, teksa po luhet në skenën e Akademisë së Arteve. Autori është vetëm 23 vjeçar. Moshatarët e Ardit Abdylit që merren me muzikë kompozojnë këngë të rrymave moderne, ndërsa ai I përket një numri të vogël njerëzish që kanë zgjedhur të ushtrojnë aftësinë e tyre për kompozicion në një zhanër mbasi në dukje jo dhe aq masiv, në muzikën klasike. Abdyli studion Akademinë e Arteve për kompozicion, ndërsa ka në repertorin e ti 16 kompozime autentike. Pasionin ma ushqeu babai, kur nisa në klasë të parë me instrumentin e pianos, qëllova me fase dhe mësuesja e pianos ishte një zy shumë kërkuese. Në repertorin e ti krijues ka pjesë kryesisht për piano. Këto janë punë serioze. Titujt e këtyre veprave frymzohen nga veti ide e Arditit. Në bazë të frymëzimit, të një filmi, të një libri që mund të lexoj, shumë edhe diçka private e ime që më vjen nga ndjenja personale, diçka që unë ndjej, thjesht ulem piano pa menduar, luaj, thjesht improvizoj pa menduar dhe ajo gjithsesi më përsjell atë lloj ndjesie, më fal përdor zemrën në këtë rast dhe jo trurin. Interesi për muzikën klasike është në rritje te studentët e Akademisë së Arteve, por puna dhe rigoroziteti që kërkon kompozicioni është një gjë tjetër. Mund të them që po vinë në rritje, interesi është I madh, të bukur interesi sidomos për departamentin e kantos, për të vazhduar kanton, është vërtet I madh. Tusha shton se formimi I përgjithshëm që studentët marrin, I ndihmon ata të vijojnë në zhanere të ndryshëm të muzikës pas shkollimit. Jo të gjithë përfundojnë solist në pranë teatrit operas, por ka fusha të ndryshme që për muzikën kamertale shkojnë, kulturë të përgjithshme e merr. Kështu që shumë përparësi i kanë studentët sot. Por, përsa I përket kushteve, përveç mundësive në shkollë, jashtë saj, studentët nuk kanë ambiente për të ushtruar pasionin e tyre. Ka nevojë për shumë rregullime. Munges laboratori, flasim edhe se do të merremi edhe me cilësin e tingullit, gjërat të tjera, që fak më ngon një qik. Teatri operës dhe baleti dhe orkestra e radio-televizionit shqiptar janë dy institucionet e vetme në Shqipëri që mund të luet muzikë klasike, ndërsa në mas, mungon interesin dhe I këti zhanëri muzikor. Ashtu si shumë të rinj shqiptar, edhe Arditi e shes si opcion largimi nga Shqipëria, teksa interesi për muzikën klasike në vend nuk është dhe që I math. Bota është e hapur tashmë, do provoj të lëvizja dhe do shikoj pas sa ku do pëlqejë muzika ime.